Drejtoria e Shëndetësisë në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë ka bërë disa ndryshime në orarin e funksionimit për qendrat e mjekësisë familjare. Këto qendra tani do të jenë të hapura nga ora 8 deri në 16, më pas do të jetë aktive vetëm kujdestaria, si për mjekësinë familjare, ashtu edhe për atë të stomatologjisë. Drejtori i Shëndetësisë në Ferizaj, Kemal Emini, ka bërë të ditur se përveç këtij ndryshimi, ekipi në teren do të funksionojë deri në ora 14, teksa farmacia do të jetë e hapur deri në ora 12 në mbrëmje. Në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, se vin koordinim me Këshillin Drejtues që kemi fest, neve si DSHMS kemi filluar një orar të ri në kadër të Shëndetësisë Primare Ferizese, dhe se që është një orar 08:16 si për mjekësi edhe për stomatologji, ndërsa në teren është orari që me fëtë teren 08:14. Ditë në kohë, gjemë për të potencuar se masërës 16 funksionon betëm kujdestari edhe për mjekësi familjarë edhe për stomatologji, tashmë edhe stomatologjia e ka orarin kujdestarit 24 orë, ndërsa njësia farmacisë ditë të punës e ka orarin 08:24, ku më mund të shërbejnë që të thotë në bona sencionë, ndërsa vikind edhe festa një orar të dëmëtorë. Një të në kohë, kujdesi paliativ dhe kujdesi për nëna fëmi, e ka orarin 08:16, si dhe tashmë emergjensa, si dhe kujdestaria natës, që tri vite funksionojnë me një sistem që sish me një staf 100% si mjek, edhe infermierën, ndërsa tashmë kemi edhe dy autombalansat të reja si investim kapitali të DSHMS-së. Drejtori ka treguar se tani me përzgjedhjen e mjekut familjar, 2000 banor do të jenë nën shërbimin e mjekut, ndërsa pritet të shtohet edhe një objekt i mjekësisë në Prelez, për urimi të cilës do të bëhet së shpejti. Gjithsesi, në bashkëpunim me Ministrinë e Potencova, tashmë veç mbyllet përzgjedhja e mjekut familjar, edhe 2000 banor do të jenë për një mjek familjar, e kjo korrespondon me udhëzimin administrativ që do të jetë në vend të Republikës, po besojmë sipas informatave të në vitri. I të në kohë blenë për potencim që me na shumë pak ditë me neve që do të hapi që me fënë Prelez, e cila do të korepodon me ta që do të arra tjetë dhe preson kurtet edhe për një e punë familjar, do të jetë karikari stomatologike me stomatologën prezent, si dhe njësia e përnatorës të rasake që nda për vëksinim, si jemi në bashkëbisedim me investorin kjarë edhe për finimin edhe të laboratorit për që me fënë Prelez. Me gjithë këto ndryshime, vazhdon të jetë evidente mungesa e mjekve e personelit shëndetësor.